Me urdhër të SPAK është arrestuar ish ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj, si dhe dy persona të tjerë, identiteti të cilëve ende nuk dihet. Lajmi konfirmohet nga burime mediatike. Mësohet se në total janë lëshuar 5 urdhër arreste, ku 3 prej tyre është caktuar masa e sigurisë arrest me burg dhe 2 të tjerë masa e sigurisë arrest shtëpie. Burime mediatike bëjnë me dije se Ilir Beqaj është arrestuar në kuadër të hetimeve ndaj tij nga SPAK për korrupsion dhe fshehje pasurie. Në lidhje me abuzimet me fondet e Agjencisë Shtetërore të Programit Strategjik dhe Koordinimit të Ndihmës nga BE, ku ka dalë edhe emri Ermal Kurtulajt, një nga personat më të besueshëm të Beqajt. Pasi ish ministri i Shëndetësisë u emërua në krye të agjencisë që monitoron milionat e ndihmës nga Bashkimi Evropian, prokurorët dyshojnë se ai dhe vartësit e tij ngritën një skem korrupsioni dhe pastrimi parash me fatura fiktive. Gjithashtu Ilir Beqaj ishte prej kohësh nën hetim për çështjen e sterilizimit, ku ishte marrë pandehur dhe ishte caktuar masa e sigurisë detyrim paraqitje për aferën e sterilizimit.